Komodita është e interesuar që të bëjë lokacion për fillimin apo zhvillimin e kapacitetit të treja të një linje të re të komoditës në Klin. Mirë po, në një takim që kemi pasur me menaxhmentin e komoditës, ata janë shprehur të gatshëm që deri në momentin sa ata do të ndërtojnë kapacitet të treja apo do të marrin me qira, varësisht prej përgjegjësisë së tyre, të marrin dorë nga Klina dhe atë deri në 100 të punësuar, të cilët aktualisht do të mbështeten me transport të falas nga kompania Komodita deri në Gjako. Dhe sipas tyre kjo do të jetë një ndihmëse e madhe sepse stafi do të jetë i trajnuar në momentin që ata do të jenë të gatshëm të fillojnë aktivitetet të reja me një linjë të re të prodhimit në Klinë. Pra janë rreth 100 punëtor nga Klina në Komodita aktualisht që punojnë në qendrën në Gjakov. Jo, aktualisht ka punëtor, po me këtë gatishmërinë e re do të punësojnë 100 punëtor të rinj. E në rrasë se investohet në Klin nga kjo kompani, cilat janë parashikimet e shtimit të punëtorëve, sa punëtorë mund të futen në punë nga Klina në këtë kompani, në rrasë se bëhet investimi, si që është diskutuar në atë takim? Nuk në dhonë shifra, por këtu prafër se dikun dhe në 300-350 punëtorë të ri, në qofë se do të hapet linje re, kështu janë parashikimet e tyre. Ndërsa tani, aktualisht, ata janë të gatshëm që të mbështesin me transport punësimin e 100 punëtorëve të ri të cilët do të punonin në Gjakovë.